إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى كريوست تجثسيس krijuesit të melajkeve edhe të gjinve, krijuesit të qijejve edhe të tokës, krijuesit të gjithë njerëzimit, krijuesit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton, njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vullës së pejgamberis Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti, dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vlezër nderuar, me lejnë Allahut azza wa jall, vazhdojmë së bashku me historin e njerëzimit. Me popull pas populli, me brez pas brezi, me gjenerat pas gjenerate, me pejgamber pas pejgamberi, të cilët Allahu Azza wa Jall i përmendi në Kur'an. Allahu Azza wa Jall pas Ibrahimit alayhi salam dërgoi fëmijët e tij e pastaj edhe pasardhësit e tij dhe i zgjodhi ata pejgamber. E në mesin e tyre ishte edhe Jakubi alayhi salam, që pas ti erdhi djali i ti Jusufi alayhi salam. Jakubi alayhi salam në mesin e popullit njihej edhe thirej edhe me emrin Israil, që në gjuhën e tyre Israil nënkupton njeri i cili sakrifikon, i cili mundohet, i cili lufton në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Israili, Jakubi alayhis salam. E fëmijët e Jakubit alayhis salam, të cilët ishin 12 djem, thuhet që ka qenë edhe një vajzë, quheshin Bani Israil. Fëmijët e Israilit alayhis salam. Jusufi alayhis salam kaloi në Egjipt dhe jetoj një kohë në Egjipt dhe vdiq në Egjipt. Jakubi alayhi salam u kthy në Palestinë dhe vdiq në Palestinë. Vëllezrit e Jusufit alayhi salam erdhën dhe e shoqëruan Jusufin alayhi salam në Egjipt dhe e vazhduan jetën e tyre në Egjipt. Pra populli Bani Israil, të cilët jetojnë në Egjipt. Populli Bani Israil, të cilët njëherë ishin vetëm fëmijët e Jakubit alayhis salam, pas një kohë ata u shtuan, dhe pas një kohë ata u bën fis i madh, dhe pas disa gjeneratave ata u bën një popull në vete, në Egjipt. Populli Bani Israil, një popull i madh, në Egjipt sundonin mbretërit, të cilët njiheshin si Firauni apo Faraoni. Firauni sundonte në Egjipt.
Bani Israilët pas disa gjeneratave kishin kaluar në një shtypje të madhe, në një zullum të madh nga ana e Firaunit, derisa Firauni i kishte shëndru popullin Bani Israil në rob. Ishin rob, ishin shërbetor, nuk kishin asnjë lloj drejte në jetën e tyre. Kaloi një kohë derisa në popullin Bani Israil, nga të ardhurat dhe njohurit që kishin prej maherët, diskutohej se në mesin e tyre do të lind një fëmijë i cili do të ngjall, i cili do të rikthen krenarinë e tyre, i cili do t'i liron nga robria popullin Bani Israil. E disa kanë thonë, Firauni e pa një andër që nga populli Bani Israil do të linë një fëmijë i cili do t'ja merë ati pushtetin, i cili do t'a kundërshton Firaunin dhe palën e ti. Sido që tjetë, kaloi një kohë në një shtëpi, në një familje të ndershme, në një familje islame, në një familje të devotshme, ku buri ishte Imrani dhe gruaja e ti. Buri edhe gruaja e kishin vetëm një vajzë. Kaloi një kohë, mirë po diskutimet e mdhaja, se do të lind një fëmijë në mesin e Bani Israilve, i cili do t'i vihet, i cili do t'i kundër vihet Firaunit, i cili do t'a rëzon pushtetin e Firaunit, i cili do t'a liron nga robria popullin Bani Israil, vetëm se ishin përhapur paria e Firaunit, i propozuan Firaunit që të merë ndonjë mas dhe të mundohet ta parandalon këtë e cila ka mundësi nesër të vije dhe të bëhet shkak për rënimin edhe rëzimin e fronit të Firaunit. Atëherë Firauni dha urdhër, çdo fëmijë në mesin e Bani Israilve i cili do të lind djalë do të vritet. Çdo fëmijë mashkull i cili lind nga populli Bani Israil do të mbytet. Dha urdhër Firauni dhe filloi që të realizohet urdhri dhe filluan paria e Firaunit, çdo fëmijë i cili lind nëse është djalë duhet mbytet. Mirë po pas një kohë, këshiltarët e Firaunit filluan që të ankohen se nëse ti i mbyt gjithë djemt, kush do të jetë shërbetor i joni? Kush do të jetë punëtor i joni? Kush do të jetë nesër ndihmës i joni? A ne do të punojmë? A ne do të shërbejmë? Ne këta i kemi robë. Nëse zhduken meshkujt, zhduket edhe ajo pala punëtore, zhduket edhe ajo fuqia e krahut, ta gjejmë do një zgjidhje pak më të lehtë. Zgjidhja më e lehtë, tha, një vit do t'i mbysim djemt e një vit do t'i lam djemt. Një vit do t'i mbysim e një vit do t'i lam. Që kështu sa do pak, edhe do të kemi njerëz për punë, po edhe nuk do t'i lam që ata të fuqizohen dhe filluan. Një vit mbyten djemt e Bani Israilve e një vit lihen të gjallë djemt e Bani Israilve. Kaloi një kohë dhe në familjen e Imranit, në këtë shtëpi ku kishte besimtar, lindi një djalë. Në vitin në të cilin Firauni nuk i mbyste djemt, në atë vit ishte që këta fëmijë djemë që lindin do të lihen dhe do të jetojnë. Në këtë vit lindi një djalë të cilin e emërtuan Harun. Lindi Haruni. Mirë po, pas një viti, tek e njëjta familje, do të lind edhe një djalë tjetër. Mirë po, ajo është viti në të cilin Firauni do t'i mbyt djemt, do të lind një djalë i cili do duhet që të mbytet. U munduan familja që ta ruajnë sekretin dhe mos dihet në popull që kjo grua pret fëmijë, dhe në momentin që të lind fëmijën, ndoshta do të ketë mundësi që ta fsheh atë, ta mbulon atë, të gjejnë ndonjë zgjidhje, pa marr parasysh çfarë zgjidhje, vetëm fëmiu i tyre mos mbytet. Dhe erdhi viti tjetër, në të cilin vit nuk guxon që të lihet një djalë në mesin e Bani Israilve i gjallë. Duhet mbyten gjithë,
në këtë familje lindi një djalë tjetër të cilin e quajtën Musa. Lindi Haruni e pastaj ma vonë lindi Musa. Kishte drejt që t'jeton Haruni, mirë po nuk kishte drejt që t'jeton Musaj. Subhanallah, Allahu Azza wa Jall e inspiroj nanën e Musajt alaihis salam. Tha Allahu Azza wa Jall në Kur'an, fa idha khifti alaihi, fa elqihi fil jem. Subhanallah, me logikën ton është ndryshe, me caktimin Allahut është ndryshe. Në momentin që ka lind foshnja i vogël, nana, sa e do nana e vladin e saj, e mori dhe e shtrëngoj atë, mirë po Allahu Azza wa Jall e urdhëroi, nëse ki frikë për djalin tënd, hudhe atë në lumë. Subhanallah, nëse ki frikë për djalin tënd, afroje. Nëse ki frikë për djalin tënd, shtrëngoje. Nëse ki frikë për djalin tënd, ruje. Nëse ki frikë për djalin tënd, ndihmoje. Jo, nëse ki frikë për djalin tënd, hudhe në lumë. Subhanallah, urdhëroj Allahu Azza wa Jall, merë një tabut, merë një sandik, fute foshnjën në te, mbuloje, mbyllë atë dhe hudhe në lumë, në Egjipt, në lumin Nil. Hudhe foshnjën, subhanallah. Mirë po gruaja besimtare, e nënshtruar, e mbështetur në Allahun Azza wa Jall, e mori foshnjën, e futin atë kutin, atë sandikun, dhe e lëshojnë në lumë. Frika më madhe ishte, që ky fëmijë kudo që të shkon, le të shkon vetëm mos arrin të duart e Firaunit. Vetëm mos arrin të familja dhe të palati i Firaunit. Tha Allahu Azza wa Jall, faltaqatahu alu Firaun. E morën ate paria e Firaunit. Subhanallah, lumi e qëj sandikun në të cilin ishte Musaj alaihis salam pran palatit të Firaunit. Dhe e pan gratë, dhe vrapuan dhe e morën, që të hapin atë, mos ndoshta është ndonjë ark, ka ndonjë pasuri, apo ka ndonjë ari, apo ka ndonjë sekret, dhe ja solën grua së Firaunit. Gruaja e Firaunit quhej Asije bint Muzahim. Asije ishte gruaja e Firaunit, e mori atë dhe e hapi atë. Kur e hapi atë e pa që aty është një fosh, një i vogël, një djal i vogël, Firauni urdhëroi më njëherë që ky djal duhet të mbytet, ky djal duhet të vritet. Mirë po reagoj gruaja e Firaunit dhe tha, a nuk e len, leje gjallë që ta marë une, ndoshta do të kujdeset për neve, po fundi neve nuk kemi fmi, ndoshta mund të adaptojmë, ta bëjmë edhe fmi tonin. Atëherë Firauni u dakordua, letë rinë këj fëmijë të gruaja, letë rinë në palatin e mbretit, ndoshta nesër do të na ndihmon, apo ndoshta edhe do të bëhet fëmijë i joni. E morën fëmijën dhe thirën dikant prej grave që të kujdeset dhe t'i jep qumsht ati. Nana e Musajt atje e friksuar, e trishtuar. Çka do të ndodh tash me djalin e saj? Djali i saj ka përfunduar në duart e Firaunit. Tha Allahu Azza wa Jall, wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl. Ne i abam haram, i ndaluam Musajt të vogël që ta hap gojën dhe të pi qumsht nga ndonjë grua tjetër. Subhanallah. Çdo gjë është në dorën e Allahut. Kur thot Allahu hodhen lum, hodhen lum. Kur thot Allahu bane se u kri, se çdo gjë është në dorën e Allahut, çdo gjë është në caktimin e Allahut. Allahu ja ndaloi foshnjës vogël, mos ket mundësi të pi qum nga asnjë grua dënjas, vetëm një grua. Dhe atëherë kaloi motra e Musajt, ajo vajza e cila kishte lind më herët, u afru aty afër, tha, a donit ju të regoj për një grua, është një grua e cila kujdeset shumë mirë për fëmijën, ndoshta edhe mund t'i jep qumsht, po ndoshta edhe mund të pi ky foshnjë prej asaj grua, pasi nuk pim prej asnjë gruaje tjetër.
po me njëherë e morën dhe e thirën që kjo grua të atakon këtë foshnje dhe të kujdeset për te. Thot Allahu Azza wa Jall, faradadnahu ila ummihi kej të karra ajnuha wala tahzan. Ne ja këthim djalin edhe njëherë nanës Musaid që të qetësohet dhe mos piklohet. Subhanallah, e këthim Musaid të nëna e vetë mirë, po tash si kur kjo do t'i shërben një fëmijut i cili vjen nga palati i Firaunit, do të kujdeset për djalin e vetë, do t'a ketë afër djalin e vetë, do t'a ushqen djalin e vetë, dhe në fund do të shpërblehet që është duke u kujdes për djalin e vetë. Subhanallah. Kështu Allahu Azza wa Jall i cakton gjërat. Musaj a.s. do të rritet në preharin e nanës, dhe në prehirin e familjes, dhe në ngrohtësin e motrës, dhe në ngrohtësin e vllaut, Musaj a.s. kaloi një kohë, herë në palatin e mbretit, e herë në shtëpinë e ti, deri sa u rrit, deri sa u bë i fuqishëm, deri sa mori pamjen e një burri, Musaj a.s. pasi u rrit një ditë prej ditëve, doli që të ecë rrugëve, doli që t'i krynë punët e ti, dhe duke ecë rrugës, e pa një rast, i pa dy vetë, jaktet i lanë, të cilët ishin kap me zveti, shtyheshin, reheshin me zveti, i pa Musaj a.s. mirë po, kur i pa e pa që njani prej tyre është prej Beni Israilve, e tjetëri është prej palës së Firaunit, atëherë, ky i cili ishte nga Beni Israilët, i kërkoj ndim Musajt a.s. për balë këti kundërshtarit. Musaj a.s. ju afrua. Fa wakazahu Musa, fa qada a.s. Musa a.s. ju afrua dhe me një grusht fuqishëm i mshej kundërshtarit i cili ra për tokë dhe nuk ungrit ma. Subhanallah, Musa a.s. kishte marë fuqin e një burit vërtet, me një të mëshuar, me një grusht, kundërshtari ra në tokë dhe më nuk ungrit i gjallë. Subhanallah, Musa a.s. u pendua nga se nuk ishtë qëllimi vrasjes, nuk ishtë qëllimi mbytjes, mirë po ajo ndodhi, këte nuk e di askush. Musa a.s. dhe aj i Beni Israilve i cili kërkoj ndim, u largu Musa a.s. që mos përhapet lajmi, që mos meret vesh, se Musa e kam byt një njeri, ndoshta të pafajshëm. Mirë po, doli që të shikon rrugve ditën tjetër, që të sheh a mos ndoshta diskutohet, ndërsa në popull filloj që të diskutohet, se një njeri nga pala e Firaunit është mbyt, kush është vrasësi? Kush është mbytësi, nuk dihej ende. Musa del edhe ecë rrugve dhe shikon që të merë ndo një lajmë, mirë po nuk ka asgja. Kur u afrua afër asaj rrugë, ku ishte dje, e shetë njëti njeri, i cili është ka për sëri me një tjetër dhe është duke u rahmete. Subhanallah, i njëti. Fa idhe ledhi stansarahu bil emsi e stasrihu, tash ky njëti i cili dje, kishte qenë në problem për sëri, o Musa, ndihmom. Inneke le gawijum mubin, vërtet ti e një problematik i qartë, ti e ti problematik dje, ti fesat, sot ti fesat, par dje ti, ti e ti problematik. Atëherë Musa a.s. u hidhrua dhe ju afrua, kur ju afrua, aj prej frikës se ndoshta do t'a godet edhe këte tash, tha o Musa, e tu riduen të këtuleni, kema katel të nefsen bil ems, o Musa, ti adon me mbyte dhe mua, si që e mbyte dje atë tjetrin. Subhanallah, adon me mbyte edhe mua, si që e mbyte ti edhe një dje. Ah, ky i Firaunit, ky i Paris Firaunit, kur e dëgjoj lajmin, kur e mori lajmin, me vrap, unis që të shkon dhe të lajmëran Firaunin sa ma shpet, u zbulu vrasi, u zbulu mbytësi, kush është zbuluesi, kush është lajmëruesi, aj që ti dje e ndihmove. Subhanallah, sa ka prej njerëzve që ndoshta ti, sot ja ban një të mirë e nesër, ja shesherin.
Allahu na rujt prej tyre. Njeri problematik, që ja pa sherin dje, ja shesherin edhe sot. Mirë po, arriti lajmi te Firauni me një shpejtësi të madhe, me një shpejtësi edhe matë madhe, do të vjen dikush te Musaj alayhi salam, dhe do të lajmëron, o Musa, innel mele e je të miru në bike li jaktuluk, o Musa, paria e Firaunit kanë marë vendim, dhe janë duke të kërku, nëse dë gjenë do të mbysin, nëse dë gjenë do të vrasin, ik sa ma shpejt prej këtu, unë jam për ty vetëm një këshiltar, unë ta dua të mirën, ik sa ma shpejt prej këti vendi. Musa a.s. i friksuar, paria e Firaunit janë duke e lip, Musa vendosi që t'ik dhe do t'largohet prej Egjipti, do t'ik prej Egjipti, do t'merë Musa rrugën për në një vend tjetër i cili quhet Medjen. Musa do t'shkon në Medjen, në atë vendin në të cilin maherët ishte një pejgamberi Allahut i cili ishte Shuajbi alayhi salam. Musa prej në Egjipt do të ik në Medjen. Shkoi Musa alayhi salam. Kan thon dietarët 7 ditë ose 8 ditë udhtim bani Musa alayhi salam. Dhe arriti në një vend që të pushon. Dhe kur arriti aty e pa që ishte një ujë, ishte një bunar, kishte disa burra të cilët ju jepnin kafshëve ujë dhe ishin një dy vajza pak më larg të cilat prisnin aty të vetmuara. Musa i lodhur prej udhëtimit, i raskapitur, mirë po kur i pa, burrat janë bledh aty, ato dy vajzat rrin aty të vetmuara, shkoi dhe u interesua. Ma hat bukuma, çka është puna e juaj? Pse ju rrini atje veç? Thanë, ne jemi vajza, deri të largohen burrat, ne nuk kemi mundësi që të marim uj, kur të largohen burrat, ne do të marim uj. Ah, kështu ka qenë, jo atëherë, deri vonë dhe në vendet tona, kështu ka qenë, vajzat, pak ma largë, burrat, veç, e që sot është ndryshe, e që sot nuk dihet, ku e kanë vendin vajzat dhe ku e kanë vendin djemë, ku duhet të rinë burat edhe ku duhet të rinë grabë, kush duhet të rije pak ma largë e kush nuk duhet të rije pak ma largë, këto vajza nuk afroheshin. Musa shkoj dhe e largoj një gur e i cili ishte mbi atë bunar, mori uj, ju afroj atyre, krini punë, dhe vazhdoni rrugën. Vajzat krytën punë herët dhe u kthyn te babai i tyre, i cili një ashtu quhej Shuajb. Disa kanë thënë Shuajbi alayhi salam, mirë po më afër është që jo, ka qenë një njeri mirë, një plak i mirë i cili është quajt Shuajb dhe i pyeti, pse sot jeni kthy kaq herët? Jemi kthy kaq herët nga se erë një burë u interesu e pa që ne kemi nevoj, mori uj, na ofroj uj, na kreu pun dhe u largua. Mirë po, ky njeri ishte pak mandrishe, ishte njeri pjekur, ishte njeri serioz, nuk diskutej me ne fare, na ndihmoj dhe u largua. Atëherë plaku ju tha vajzave, shkoni njana prej juve, edhe thireni këtë njeri, thireni këtë djalosh që unë tash përblej atë për ndihmën që ua ka bo. Vjen vajza, Allahu Azza wa Jell e përshkruan, kjo vajz është duke arë që të flet me një djal të huaj, mirë po, nuk do të flet pundu njaje, nuk do të hinë në muhabete, nuk do të qelë temat të rezikshme, nuk do të hinë në muhabete të rrezikshme. Do të vjen që ti thot, baba jon thirr, kaq. Mirë po Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Vjen njëna prej vajzave të cilën e kishte mbuluar turpi. Subhanallah, turpi madh, e kish mbulu turpi prej kokës deri te këmbë, mare e madhe, nga se kjo duhet flet me një mashkull, me një burr, dhe ti thot ati, thirë baba jon, për që kaq, mare, për që farë mare? Ah, flasim për dikan tjetër,
por njerës të cilët kanë pas në nderë dhe karakter dhe moral të lartë dhe turp të madhë, janë turprua dhe për gjëra që kanë qenë shumë më të vogla, e që në jetën tonë të përditshme është çështje jashtë zakonisht e thjeshtë. Erdi kjo vajza, e turpruar shumë dhe tha, inë ebi jedhuke, li e gjizieke, e gjërama se kajte lena. Fjalet që ka nevoj, a lejod muslimani me fol në ndonjë një rast, me një grua që nuk e ka asgjë, aq sa ka nevoj. Sa kushton kjo, kjo kushton kaq. O kri, qka ban, a e mirë, a e lodhë, si t'ka hec puna sot, si t'ka hec dita sot, mirë, mirë. E mande e vazhdon nevojen që e ka, ja, ja. Sa kushton, kaq, u kri. Baba jon të thirë me të shpërbly për punën që na e ke kri. Musa a.s. unis që të shkon të plaku, që të atakon prindin e këtyre vajzave. Erë të shtëpia ti dhe filloj bisedën dhe i bëni pytje dhe i të regoj Musa për krejt atë e cila ka ndodhë, tha, ke shpëtu prej popullit zulumqarë. Ti rritë e une nuk ka asë një problem. Vajza, ju drejtu babës edhe i tha, shpërbleje këtë njeri, nga se ky është el kawijul emin, njeri i fort dhe njeri besnik. Baba i tha, ku e diti që është i fort e ku e diti që është besnik? Tha e di që është i fort, nga se atë gurin atje të bunari, që duhet 3-4 bura me e largu, ky e largëj vetë. Dhe e di që është besnik, nga se kur unisëm me artë shtëpia jonë, tha, ti rrim brapa, unë do të eci para. Vajza e di rrugën, ti se di rrugën, ajo duhet eci para. Ama nuk shkon vajza të hece para, e ti me hecë burin brapa. Rritim brapa, une do të eci para, e kur të ketë nevoj me këthy në të djathtë edhe në të majtë, ti vetëm hudhe një gurë. Dhe s'ki nevoj me thonë asgjë, hudhe një gurë në djathtë, une do të kthejnë djathtë, dhe hudhe një gurë në të majtë, une do të kthejnë të majtë. Ky është njeri besnik, shpërblejate, cili i shpërblimi, atëherë plaku ju drejtu Musait edhe tha, o Musa, inni uridu an unkihaka ihda bnateja hatin. O Musa, unë e du ty me ta martu njanën prej vajzave të mia. Du me ta dhanë vajzën. Subhanallah, po a ban njeriu me i thonë dikujt, du me ta dhanë vajzën? A nuk është mare? Ah, janë ndru gjërat, janë ngatru punët. Ajo e cila është mare, është normale. Ajo e cila nuk është mare, shëndrohet në mare. Nuk është problem, nëse dikush është i mirë, nëse dikush është i devotshëm, nëse dikush është i ndershëm, nuk ka asë një loj problemi me i thonë që vallaj, unë e kam mendim të mirë për ti, nëse ki ti interesim, unë e ta kisha propozu vajzën time. Unë e ta kisha propozu motrën time. Subhanallah. Po ne për djemë duhet të zgjedhim shumë, ama për vajzat, kush të vije tash? Kush të vije me lip? Po a nuk ban me zgjedh? Ban me zgjedh. Kështu reagoj Omer ibn Khattabi, tema është e gjatë, i a propozoj Ebu Bekrit, o Ebu Bekër, a ki interesim për martes, ta jap unë e ty Hafsën, vajzën time. Po ata kanë qenë matë mirë se ne. Po ata janë shembull jonë. Ne kur s'mund bëhemi më të mirë se ata të cilët i kemi shëmbëlltyr në jetën tonë deri në vdekje. Tha unë ty ta kisha dhonë njanën prej vajzave të mia. Mirë po meher, mirë po atë shpërblimin që duhet mi a dhonë në martes, është që ti me qëndru të unë edhe me mdihmu mua 8 vite apo 10 vite. Unë e ta jap vajzën, ti mehrin e ki me qëndru të une, 8 vite apo 10 vite me ndihmu mua. Atëherë Musa ra dakord dhe u martua me njënën vajzë dhe qëndroj të kënjëri 8 vite
apo 10 vite. Dhe pas një kohë, pas i kaluan disa vite, Musaj vetëm se ishte përmalu për vendin e ti, ish përmalu për në Egjipt, ish përmalu për babën edhe për nanën, ish përmalu për motrën, ishte përmalu për Harunin, vllaun e ti, ish përmalu për fisin edhe për vendin. Musa do të merë hapin që tashmo pas kaq viteve do të kthehet në Egjipt, duke pas parasysh se çka mund të apret atje. Musa unis prej Medjenit për në Egjipt, duke ecë rrugës e zu nata, duke ecë natën undal që dikun të pushon, mirë po duke qëndru e pa një vend aty afër një zjarë. Dhe kur e pa zjarin u gëzua dhe tha inni anestu nara, unë e po eshon një zjarë, po shkoj atje të marrë ndo një lajmë, a e kemi rrugën mirë, a jemi në rrugë të duhur, apo ndo një ndim, apo të marrë pak zjarë këtu për neve, unë e po eshon një zjarë, po shkoj aty afër. Shkoj Musa afër zjarit, që ndoshta të merë ndo një lajmë nga ana e dunjas, mirë po kur u afrua e pa që realisht aty nuk kishte zjarr. Aty ishte një dritë e madhe e cila vinte ka qielli. Musa u afrua dhe e shikoj që aty nuk gjen asgjë, nuk sheh njëri të gjallë, nuk sheh zjarr, e sheh vetëm një dritë. Në atë moment Musait i vjen një thirrje. Musait i vjen një zë duke thënë inneni anallahu La ilaha illa ana, fa'budni wa aqimi s-salata li dhikri. O Musa, un jam Allahu, la ilaha illa ana, nuk ka zot që meriton adhurimin pos meje, fa'budni, ma adhura mua, wa aqimi s-salata li dhikri, dhe filo edhe fale namazin si për kujtim ndaj Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall i foli Musait alayhi salam për herë të parë. Musait i vjen zani, Musait do të flet me kënd me Allahun. Subhanallah. Allahu Azza wa Jall e zgjedhi, wa ana khtartuka fastami' lima yuha. Unë të zgjedha ty, o Musa, pejgamberi Allahut, dëgjo mirë çka do të shpall Allahu. E pastaj Allahu Azza wa Jall për t'ia lehtësu Musait alayhi salam tha: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" O Musa, çka është ajo që e ke në dorën tënde djathtë? Allahu Azza wa Jall e di më mirë se çdo kusht tjetër. Çka është ajo që e ke në dorë? Musa, nga kënaqësia dhe nga dëshira e madhe që të bisedon me Allahun, ky është shkopi im. Normal do kishte mjaftu kaq, po kur njeriu dëshiron me dikant që të flet shumë dhe ta zgjat bisedën dhe të mundohet ta shfrytëzon kohën dhe t'i thot disa fjalë, Musa i vazhdoi: "Ky është shkopi im, me këtë i ruj delet, e ndonjëherë mbahem, e ndonjëherë kry ndonjë punë që Musa ta vazhdon bisedën edhe më shumë." Allahu Azza wa Jall pas kësaj bisede e urdhron me një urdhër të madh. Me një urdhër të madh: "O Musa, ti tash pas këtij momenti, si pejgamber i Allahut, do të shkosh përballë Firaunit dhe do ta thirrësh atë në Islam." Subhanallah. Do të shkosh përballë Firaunit dhe do ta thirrësh atë në Islam. Kënd një njeri i cili i thot vetes Zot. Musa atëherë kërkoj prej Allahut Azza wa Jall, tha: "Ja Rab, ma mundso dhe ma ndihmo edhe me vllahun tim Harunin, ban edhe atë pejgamber që të shkem të dy bashk, se unë e vetë kam frikë, se unë atje kam byt një njeri dhe pastaj ndoshta do të kthehet dënimi dhe pastaj ndoshta do të përballem me zullum të madh, ma ndihmo me Harunin." Kanë thonë djetarët, nuk ka asnjë vëlla në dynja që i ka bo mirë mas shumë të vëllau ti se sa që i ka bo Musa Harunit. Sa do që i ban të mira të vëllau të ndësh pak, Musa u lutë që Allahu edhe Harunin
ta shpall pejgamber, Allahu Azza wa Jall i a pranoj lutjen. Ti edhe Haruni bashk do të shkoni dhe do të thirni Firaunin në Islam. Tha Allahu Azza wa Jall, idhheba ila Firauna innehu tagha. Shkoni ti edhe Haruni te Firauni, nga se Firauni ka kalu krejt kufit. Fekula lehu kaulen lejinen, leallahu jetedhekkaru au jakhsha. Thoni Firaunit fjal të buta. Subhanallah, para mendoje, shkoni te Firauni, thoni Firaunit fjal të buta. Firaunit, i cili i thot vete Zot, i cili i ka robru popullin Beni Israel, i cili i ka mbyt fmit sa kan lind, i ka mbyt foshnjet meshkuj, thoni fjal të buta. Subhanallah, kjo është thirja, kjo është mesajji islamit. Thire ti Firaunin me fjalë të buta, ndoshta kthehet, ndoshta pëndohet, ndoshta përmirsohet, ndoshta friksohet. Thire Firaunin me fjalë të buta. Atëherë Musaj do të kthehet në Egjipt, do të atakon vllahun e ti Harunin dhe të dy së bashku do të shkojnë para Firaunit. Do të takohen me mbretin, me zulumqarin më të madh të asaj kohe, me Firaunin dhe do të thirin atë në Islam. Inna Rasula Rabbik, o Firaun, ne dy jemi pejgamber të Allahut, kemi ardhë me të thirë ty në Islam, që edhe ti ta besosh Allahun, edhe ti ta besosh Rabbul Aleminin, Zotin e gjithë botrave. Firauni tha, wama Rabbul Alemin? Qka është ajo Rabbul Alemin? Qka është ajo Zoti i gjithë botrave? Jo kush është? Jo kush është? Qka është? Firauni dashti që ti kundërshton në këtë mënyrë dhe pastaj e diskutuan dhe pastaj u përballën dhe pastaj debatuan, i tregoi Musaj për Allahun, i aparaqiti argumentet, tha, nëse ki ti ndonjë mrekulli, silla te para neve që ta shohim se ti je pejgamber i Zotit. Atëherë Musaj alayhi salam i aparaqiti ati dy mrekulli që i kishte nga Allahu Azza wa Jall. Fa elka asahu, fa idha hija thu'banun mubin, e hudhi Musaj shkopin i cili u shëndrua në një gjarë për i qartë. Wa naza jedahu, fa idha hija bejda'u linna dhirin, dhe enzjeri Musaj a.s. dorën e cila shëndriste, e cila bante dritë në mesin e gjithë njerëzve. Këta janë dy mrekulli me të cilat kam ardhë une prej Allahut Azza wa Jall me të thirë ty në Islam. Kure pa Firauni, ta kjo është një magji, si kur magjistarët e mi. Kjo është një magji me të cilën ti mundohesh që të paraqitesh pejgamber, të paraqitesh i zgjedhur, të paraqitesh i dalluar. Sa për këtë magji, unë i kam magjistarët e mi që janë gjendje të fitojnë ty për balë gjdo lufte dhe kunder gjdo përbalje, nëse do ti dilti me magjin tënde edhe magjistarët e mi me magjin e tyre dhe të shohim cili do tjetë fitimtar. Caktoje një dit, caktoje një dit dhe ne do të përbalemi dhe të shohim cili do të fiton, a shkopi it i cili shëndrohet në gjarëpër, apo magjia e magjistarve të mi që ka mundësi të shëndron 100 apo 1000 gjarëpri dhe të shohim cili do të del fitimtar para gjithë popullit. Kale me u idukum jaumu zineti, u enjuhsharan nasu duha, do të caktojmë ditën e festës, ku do të mlidhen gjithë njerët, dhe do të dalin herët, dhe do të presin për baljen e Musaid dhe Firaunit. Vjen dita që të përbalet e vërteta me të pavërtetan. Feja e Allahut
me devijimin e tyre të humbur, mrekullia e Musait alayhi salam me magjin e magjistarve. Do të zhvillohet lufta, do të zhvillohet betejë, do të shfaqen argumentet, do të shfaqen mrekullitë, do të shfaqet magjia. Cili do të jetë fitimtari? Cili do të triumfon në këtë betejë? Do të del e vërteta në shesh apo do të humb e pavërteta? Cili do të jetë reagimi i Firaunit? Cili do të jetë reagimi i Musait? Cili do të jetë reagimi i popullit Bani Israil pas gjithë kësaj betaje në mesin e tyre? E gjithë kjo mbetet për ligjëratën e ardhshme, nëse Allahu Azza wa Jall na takon, na elusim Allahun Azza wa Jall nga gjithë ajo të cilën e dëgjojmë, të marrim mësim. Fjalët të cilat i dëgjojm edhe ti praktikojm, lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu ibadetet tona të na pranon, gjunahet tona të na fal dhe të na pastron, nga dënimi i ti të na shpëton, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.